Skënderbeu, i ri bashkë me ushtrinë edhe purpuratët, e të gjithë vendeve, bujarët dhe disa dibranë si shokë dhe këshilltarë. Të gjithë u mblodhën në dibër të poshtme, në kampin e zakonshëm. Atje u ndodh gjithashtu edhe Mojsiu, bashkë me disa nga të Paris dhe më fisnikët e rojës, me qëllim që të dëgjonte mendimin për atë çështje. Të shumë të tjerë, vullnetarë të rinj të armatosur, nga të gjithë vendet, po praponin atje vetëm nga dëshira, si zakonisht për plashk. Dhe kështu u bë sa çelën mbyll syt, një ushtri e shënuar. E barabartë, ndoshta me atë të armikut, po ti shikosh trimërinë e pa barabartë. Po ti shikosh numrin. Turma guximtare dhe ushtarët e pangopur, ta kishin ndërmuar armikun, po janë ndanin ndërmjet tyre, lavdet e plaçkës, dhe jepnin zotime dhe krenoheshin me të madhe për trimërinë dhe besën e vet, po vohanin që armiku po vonoi tepër, e thonin se duhej nisur se u duhej dal përpara tyre, e vendosmëri para se të arrinin. Tasin tremta as numri i ushtarëve, e lajmi se po vinin, as emri i tmerruar i pashës. Se Balian e kishin harruar dhe plagët që zor të qenë mbyllur gjërat e rres, po i mendonin më. Në këtë mënyrë fitoria para kohe, mbi Mojsiu. Apo çka unë besoj më fort, kërdia dhe turpi i tyre, pranë Beratit, hungarez, që kur s'mund të lihen në heshtje. U kishin dhënë zemër njerëzve, dhe njëri Belgrad u kish lyer nga mendja tjetër. Me gjithë këtë, të gjithë po prisnin fjalën dhe mendimin e kapetanit, i cili duke arsyetuar se i asgjar i të vetëve duhet ndaluar. Krejtësisht, nguli për pak kohë, syt për dhe me një fytyrë që të fliste më shumë vetë, si të bluante ndonjë gjë të madhe në mendje. Foli atyre kështu, për fuqitë e veta dhe për madhësinë e rrezikut. Ndërmjet gjithë gjërave të tjera që Perëndit kanë lënë, për të mundur e mbrojtur në ankth zemrat e njerëzve. Në një larmi kaq të madhe të gjërave njerëzore, ne shikojmë o ushtar, si më kryesorët këto të dyja, shpresën dhe frikën. Ajo është më e qeshur dhe me një natyrë më të lartë, që të mos them më të lehtë. Kjo është më e urtë dhe më pak e përgjakshur, sepse me gjithë që i zvarit pakës dëshirat e njerëzve, e ka zakon më në fund të kujdeset për to dhe t'i rregulloj si jo më mirë. Që këtë ka rjerur edhe mundësia që ne të dëgjojmë se kapetanat e vjetër që ja kishin frikën çdo gjëje, fitonin zakonisht më mirë se ata që strembeshin për atë. Që këndej, ai fisnik me emër Uit Fabian, që të vetët e pandejin, të ngathët, dhe tepër frikaman, e quante armikun më të rrezikshëm për të, kurse Terence Varonin më tepër të rrezikshëm për Adem dhe për popullin roman. Por për çfarë arsye kemi quajtur ne frikën në një mënyrë kaq të pazakontë? E do shtrënguar të që do të duhet të thërrisnim me emrin më të veçantë, urtësi. Thirrje një veçësit ju vi mbar, kështu apo ashtu, unë se vë edhe shumë në diskutim. Vetëm një gjë s'mund të mohoj kush, e që ande e ka burimin disiplina e lashtë, reptësia e vjetër e ushtrisë, e cila ngroh dhe ushqen edhe vetë shpresën dhe kur s'vepron në ty, por të bën ti mbash syt katër përpara dhe anash, dhe e peshon me të njëjtën kandar të ardhmen dhe të tashmen. Tani mund ta kuptoni fare mirë se kur e fjala jon kaq frenjonjëse dhe më vën. Unë kam dashur që përpara se të vënë në zbatim në një mënyrë të re në këtë luftë, flas më parë me ju dhe të di mirë vullnetin e secilit, kështu që ose unë të vi pas mendjes suaj, ose ju pas sinës. Ju e dëgjuat me veshët tuaj, se çfarë ngjarje tronditse, dhe çfarë luftrash po gaditen kundër nesh. Ja pasha i Romës së re, po na troket të dera me gjithë lulen e Europës dhe fuqinë e mbretërisë otomane. Mua s'më mungon guximi, ashtu s'më ka munguar kur, që ta provoj në çdo rast, fatin me të, dhe jo pa lavdin tuaj. Por unë kujtoj se kundër një armiku kaq të madh, duhet të shtihem në punë, për fortur të sinë dhe mençurin, se sa vrullin dhe zjarin e zakonshëm të zemrës. Kërdia që lanë nan e Ali Pashës, gjithë fitoret e shënuara, gjerë më sot,
Guximi i fituar dhe i përforcuar në gjitha ato suksese na bindin se ne jemi të zotët për t'i bërë ballë sheshit dhunës me forcat tona dhe zemrat tona. Por luftrave su diet, to janë të paqëndrueshme dhe fatit kur s'ja ka njohur, kush mirë natyre. Ai bën burrat e urtë që herë t'i harrojnë të gjitha, herë t'u kenë frikën. Askujt nuk i përket në mënyrë të veçantë. Askujt s'ja kanë lënë trashëgëmni që të fitoj nga herë. Gjithmonë për plane të reja, duhen rrugë të reja, dhe as që mund të zotohesh, dhe me që fitove dije, do të zësh plaçk edhe sot. Fitore është një mysafire që kthehet sa këtu atje, që s'ka banesë të vetë. Megjithëse që ajo fitohet dhe mbahet sidomos me anë të trimërisë dhe të urtësisë. Prapse më të shumë të herës, pasi ta kesh kryer çdo gjë me kujtesë e urtësi. Shumë rëndësi ka gjithashtu edhe fati dhe disa rrethana të tjera. Unë mbaj mend se më parë nga ushtarët kërkojnë vetëm trimëri, duke lënë mënjanë me mos përfillje çdo shkak të jashtëm. Dhe se juve ju zotohesha me bindjen më të patullur për gjithë të mirat që sjell fati, po të më jepni të fjalën për guximin tuaj këtë. Ajo kërdia jonë e Beratit, cilën e kujtoj dhe do ta kujtoj gjithmonë me tmerr, ka ndryshuar shumë mendimet e mia dhe më ka bërë që t'i shmoj me një mënyrë fare të ndryshme ngjarjet njerëzore dhe paqëndrueshmërinë e fatit. Çdo të ndodhte sikur ajo ditë të ishte më e gjatë, apo sikur se Bajla e kish patur më tepër zemër. A nuk do të shëmbej e piri nga themelit? Ne shpëtuam atëherë më fort nga të epërmit se sa nga vetë ne. Të shpërndar të plagosur, të raskapitur, ishim ne po mbaronim nga uria dhe etja e papar ndonjëherë. Ç'mbetej tjetër, veçse t'ja jepnim të këputur duart, limtar, për të na i lidhur. Na mbrojti nata, na mbrojti me gjitha Zoti. Do amori atyre mend dhe fuqinë, dhe na dha neve mundësinë për të ikur dhe për të marrë frymë. Në shumë vise vendi ishte lehtë të dominohej. Fshatarët ishin të shpërndar kudo, pa ditur gjë për fatit tonë. Plaçka priste si të thuash, filimtar. Por ai asgjë nuk rëmbeu. Asgjë nuk mori, sepse kishte shumë më tepër hallin për nderin që fitoi, dhe kishte frikë ndoshta nga ata që vetë trembeshin atij shumë. Unë nuk i them këto për të trembur ndonjë nga ju, por më fort që t'ju këshilloj, dhe të këshilloj me ju se me ç'mënyrë duhet të bëjmë që këto ndërmarrje kaq të mëdha të dështojnë dhe të dërmohen nga ne, se me ç'mënyrë duhet të kërkojmë ndonjë fitore të shënuar, pa e paguar me gjakun dhe me gjën tuaj. Numri armiq është shumë i madh, dhe kur gjë më sot, s'është parë, më i madh me e pirë, veç se kur ka qenë puna për rrethimin qytetësh. Gjose ne presim atë me flamuj të ngulur në fushë të hapur. Përfundimi i luftës mbetet dyshim, por zëmër. Puna mund të na shkojë mbar, dhe ashtu siç na e do zemra ne. Në këtë rast, mos u vërtetot fjala ime, por s'ka dyshim se do të bini. Do të bini shumë përpara se një ushtri kaq e madhe. Ushtri duart e çarmatosur e të bëj para ju shërfimin e fundit. Fitoria do të jetë gatuar me lot, me pikëllim për mundësin, do të jetë shumë i ndryshëm nga i të mund. Mos ram pak pranë Beratit. Mos duhet vallë në vend ajo humbje me të njëjtën mënyrë. Sa ushtar në lulet e moshës, që me zor do të mund t'i kemi përsëri. Pas shumë vjetësh, sa burra nga më trimat u vranë atje. Nuk do të shuaj patjetër me një herë piri, po të ishte se ne kërkonim me një plan kaq të guximshëm, vetëm fitore lavdi plot. Duhet që ne të fitojmë sot, me një mënyrë që të jemi në gjendje të luftojmë edhe nesër. Dhe s'mund t'i bësh në këtë mes llogarit njësoj për vete dhe për armiqt. Për Tiranin është më e vogël humbja, shmohen më pak 40-50.000 të vrarë, dhe sa për mua 100 nga ju. Jemi të pak, prandaj duhet ta ruajmë me kujdes, më të madh veten. Dhe në mos e bëfshim këtë nga meraku për kokën tonë, ta bëjmë të paktën për hir të grave e të fëmijëve, jeta dhe liria të cilëve varet vetëm nga jeta juaj. Unë e di numrin sa jeni, i njoh fytyrat dhe emrat e të gjithëve, një për një. Dhe kjo më bën të që të kujdesem e të jem në hall
më tepër për shpëtimin tuaj. Megjithatë, unë do ta mohoj se duhej përballur fare sheshit me sy ndër sy. Fati I kësaj ndeshjeje, sikur do kishim mundësi që të jepnim fund luftës me Otomanin, vetëm me këtë betejë. Unë sigur do kishim shpresa për ndonjë mbarim të vuajtjeve dhe shfiltimeve tona. Do ta vinja vetë me gjithë qef në rrezik kokën time, bashkë me trupin tuaj, për të siguruar pasardhëse, qetësinë dhe paqen e përhershme. Por armiku ngrihet gjithmonë. Mbi ne me forca të reja, luftra nga herë të reja na presin. Isakut të perënduar, një tjetër Isak do t'ja zër vendin. Ne do të derdhim djers nga hera në luftra të reja dhe do të rrethohemi nga rreziqet e reja. Për këtë, me që më duket është destinuar e piri, për këtë kam lindur zverku dhe kokajon. Prandaj duhet ta mbledhim mirë mendjen, të jemi një hoqir me fuqitë tona, ta ndajmë pasurinë e trashëguar me mënyrë që të kemi nga herë mundësi t'u alajmë borxhin kreditorëve, që na mbin çdo ditë përpara. Megjithatë, edhe atyre do t'u japim fund Perëndia. As të mirat, as të këqijat, s'janë të përhershme për njerëzit. Do të merrni edhe ju frym dikur, armikut, do t'i vështirën këto ndërmjet të kota dhe do të heqin më në fund dorë nga urrëtia e vazhduar, ndërsa ju do t'ju kënaqë atëherë kujtimi I gjithë këtyre mendimeve dhe rreziqeve. Tani le të vazhdojmë siç më takon mendimin tim. E kisha fjalën për fitoren e pavonte të dëmshme. Çdo të ndodh, sikur të mundemi, ku mbeti shpresa më për mbrojtje. Me ç'mënyrë do të kemi ndihmë, mos vall armikut I përgjakur dhe fitoria të rbuar do të presë derisa ne të ripërtërim forcat e të sulemi me ushtri të re. Do të na sulmoj, s'do të na ndahet gjë në këtë pikën e fundit. Dhe pasi të na ketë dëmtuar, ne do t'u kthehet pastaj qytetarëve e krahinat së pambrojtur për të shfryrë tërbimin e vet gjë në fund. Dikush nga ju do të thotë, ndoshta se ardha e atyre duhet pritur me anë pusish, jo me luftëshish. Edhe unë këtë mendim kam. Por sa për kohën, mendoj ndryshe nga ju. Jam I mendjes se ata duhet futur në kurth atëherë, kur s'do ta presin. Kur të shfrenuar pa mas nga ndonjë fitore, s'do t'i kishim asnjë frikë për kurth. Tani ata, me mësimet që kanë marrë nga ç'kanë më parë, ndër të tjera dhe nga ç'kanë pasur vetë, po vinë nga Konstantinopoja me një dyshim të pashterur. Për këtë dhe me sy të katër që me kohë, e veç kësaj, ta kanë me vete edhe nipin e madhkuar e murtajon e shtëpisë, I cili do t'i mësoj si duhet I parashikojnë dhe të urojnë posive që ai vetë u ngrinte dikur bashkë me ne. Është nevoja që ne të ngjitemi në majën më të lartë të urtësisë, dhe një urtësie që s'është parë ndonjëherë, të mendojmë se me ç'mënyrë edhe vendin ta shpëtojmë nga rreziku, edhe lavdinë e pashme, edhe emrin e madh që kemi gjerë më sot nga sa e sa vepra trimërore. Ta ruajmë dhe ta rritim edhe me ndonjë fitore të shënuar e të papërgjakur. Gjë që ndodh rrallë. Megjithë këtë, ky mendim neve do të na shkrep në kohën e ditë, kur të kemi synim para syve. Tani, me qëllim që fjala jonë të arrijë atje, po synon, I duhet hequr para së gjithash armikut çdo rast tërbimi dhe fitore. Duhet shpën në vend të siguruar njerëzit e çdo moshe dhe seksi. Duhet siguruar gjithashtu qytetarët me përforcime trupash e me ushqime për çdo rast të papritur të fatë. Veç kësaj, kush ja di planet e fshehta Iranit? A thua se ai që prej kohësh po digjet për këtë shpagim dhe për gjakun e periudhit, nuk do të vijë prap pas pashës? Unë besoj se ndoshta, o dhe kam frikë për më shumë gjëra nga ç'duhet. Është mirë ta kemi të gjithë këtë frikë, që të mos trembemi pastaj për asgjë. Nëse ne do të tregojmë një kujdes të tillë për vendin tonë, nëse nëpër fusha do të ketë asnjë nga ato që begatojnë dhe ushqejnë njerëzit nëpër qytet, që I kallin datën armikut, e ne na shpëtojnë nga halli, që do mendojmë për to. Ne do të dalim pa dyshim fitimtar nga atëherë. Unë po që se ju do të veproni me armët e mendjen tuaj, sipas vullnetit tim, do t'ju lë armikun në dorë për ta ngrirë me nge brenda mureve dhe emrin e mendje
mendje përgjithësisë e periote. Do ta bëj sot mendimin e perëndive, për racën e turqive më të tmeruar nga çmbahet, ndoshta mend që prej stërgjyshëve tan. S'dua t'i bëj qefin vetes as juve, por në qoftë se mund të zëtohesh për diçka në punën njerëzore, unë ju zëtojmë. E i marr përsipër këto që thash. Megjithë këtë, mendoj se këto është më mirë të bëhen se sa të thuhet me fjalë. Ndërkaq, le të mos e humbasim kohën kot nga dëshira për të folur, me fjalë të zbrasta, se për ushtrisë s'ka humbje më të madhe. Le të përfshihemi të gjithë me radhë detyrave që kemi secili për të forcuar qytetet e për të pritur armikun. Unë nuk u jap asnjë urdhër të tjerëve, përpara se t'ia jap më tepër vetë. Ka ana tjetër. Nuk kundërshtoj e nuk quaj të pavlera, asnjë sen që do të shmoj se do të ishte për dobinë dhe nderin e të gjithëve.